Është qelur me surprizë edicioni 14 i garës më të vjetër në Ballkan, Rally Albania, në të cilën marrin pjesë garues nga shumë vende të botës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, në nisje të garës disa ditore, tha se Tirana po transformohet çdo ditë më shumë. Ajo që e bën Tiranën ndryshe dhe Shqipërinë ndryshe është që këtu jeta nuk mbaron kurrë. Taksitë elektrike që i keni parë vërdall, bicikletat, shumë shpejt autobuzët elektrik, janë mënyra se si ne mund të kalojmë disa etapa. Beteja për bicikletat në Hollandë nuk është fituar para qindra vjetësh, është fituar në vitet 70, kur qytetet kuptuan që nëse secili do vinte me makinë, qytetet do kolapsonin nga trafiku, do kolapsonin nga ndotja. Bashkia Tiranë ka rezervuar një tjetër surprizë për qytetarët me rastin e kampionatit botror të futbollit. Qyteti është bërë më i jetueshëm, pothuajse në çdo pjatë ka diçka sot këtu, ka diçka në sheshin Skënderbej, po përgatisim të gjithë sheshin Skënderbej në një arenë të madhe sportive për kampionatin botror. Ka diçka ke pazari i ri, ka diçka ke muzeu, pra qyteti është bërë i këndshëm për të jetuar, për të marrë frymë, për të ecur dhe për të përdorur biçikletën. Sportistët që do garojnë në Rally Albania do të përshkruajnë një itinerar me gjatësi prej rreth 2000 km për 7 ditë nga veriu në jug, duke startuar nga Tirana. Në këtë garë marrin pjesë 180 sportistë nga 15 vende të ndryshme të botës. Ceremonia e çmimeve për Rally Albania do të zhvillohet në Tiranë të dielën e 16 qershorit.